qartë, ndërkaj zotë e Aziri, Kryeministri i Kosovës Albin Kurti e ka pranuar se komunikimi pra rrëdhë vendimit për regulloren e Bankës Qëndrore për këto pagesa pra vetëm me valutën euro, duke ndaluar edhe përdorimin e dinarit serb, ka mundur të ishte më i qartë pra për të shmangur edhe konfuzion. Si duhet ta lexojmë këtë qëndrim të Kryeministrit të Kosovës Albin Kurti? Është një qëndrim që tashmë reflektus, që zoti Kurti mori pas vrejtjeve dhe kundërshtimeve që patë nga ambasadori Amerikan këtu në Prishtin, por edhe nga ambasadori të shteteve të tjera të perëndimit, si që ishin ata të shteteve të Kuintit, që thjesht i bën një medije kryeministrit Kurti se një vendim i tillë që do të fillonte së zbatuari me njëherë do të shkakton të mjaft probleme në raportet e Kosovës me shtetet partnere dhe kjo base, po theme dhe njerë, kanë dikuar të kryeministri Kurti që tashmë po shihet si diçka që mund dilet nga kjo situatë, duke lansuar edhe një fushat vendisuse, informuese për qytetarët e komunitetit sërb rreth përdorimit të dinarit në raport me euron, që është çështje që e përfshin në vendimin e Bankës Qendrore të Kosovës. Pra është një tërheqje, besoj që qeveria nga deklaratat të kalojnë në veprime, kështu që në këtë kohë dhe në këtë pozicion në cilën gjendet Kosova është esenciale për vendin që t'i ruaj raportet pozitive, raportet normale.